E goci, paruke. Po paruke. E quaj, i vish Haru, si floku. nxjell, si nxjell nga këto valla. Unë e kom zgjedh grandën e vlla, ajo është dashuria ime, e kom thënë, të në herë atë. S'kom punë me Klena vlla, kjo më ofendon. Tjere Në Klea, kokash. për çfarë duhet më, ka Po gjithë këtë. kukull. Po Hasan. Me atë karin që te boti futen byth, se s'ta pranon. Gjesa po thot, thuj Klea. thot, Jërë, po ta fusti, se unë jërë. Vallai ai mos ka derman ajo që ke për ti o shpirt. Duhet i çik më e madhe ajo që ma fusës. Po pse, nuk mjafton kaq? Jo, atë futen byth pra. Ka nuk u bë më, le më Klea mos e shaj. Po unë jam artist, mërë, shife, si kur kom be atë, kom be edhe këte, shife zemrën, o pra. Kjo zemra është për mua. Po nuk bëj gjëna ofenduese unë, o vlla. Këtë zemrën mund ta blej Kozaku për shembull, edhe me blej Koz. Të dalë zemër. Po Vetëm Kozak se e edhe ke me blej bërë këtë ti. zemrën më. Do ta blej Kleon. Po Kozak, O, kush ndaj Aru. baba jem? Qa bëne, si ka gjallë qosh? Kush ndaj baba jem? Qa bëne qosh? E njeh Kozakun më. E njeh Kozakun. Kush më i famshëm në Shqipëri, mas meje. O Xhaxhi, mua më njeh. Po, për çat për çat njofi xhaxhi ti për gjithë tiro pederan. Baba Mark, Kozaku është O demokrat i kurve o qartë. trance, qepe buqon, pse më shan? Për çat Bromo kopile. Po gjithë tiro të njofi. Po Kozak, si a je demokrat o O vlla, se ti baba kurve, jem është demokrat. jo, nuk jam si puna jote. O Xhaxhi më njoh mua, më njeh. po po të njeh për gjithë pra, të njeh për gjithë. Le më jero Klea, le, le ti foli xhaxhit më, le jero Klea, folo ti grande, foli, folo grande. Po, si ky poshtë. O Po, Xhaxhi Lebrando. qa the nuk gjova. Jepi telefonit u arush. Të Jepja tha telefonin, o Arush. Qa me bë? Jepja telefonin që Jepi ta ngjoj. telefonit flasim. Kjo gruaja po. Kuj ke, kuj ke jep marë? O arush, jo! Jepi telefon të babaj, po them. Po s'ka nevojë më dhon marë, sa është me mu këtu, shife. Ah, Po po grande. Po pse je bërë si rrop karin nga trut me motra? O Klea, çfarë do? Pse ke zili me mua tani? Po pse je bërë si rrop karin nga trut me gjithë të shukoja ke shtator në motër? O Klea, o Klea, të kanë ardhur ato. O Klea, nuk je mirë. Jo, është ti ka kap me pauza më duket. Edhe kërkon Jo, me do. jo, ty të ka kapur. Se ngele arusha, arusha, të çift arusha në gërë. Çfarë do? I, Edhe me kozin, edhe me kozin, çfarë do ti tani? I besh xheloz. Jo, shpirt, për kozën nuk Ri flas. urto Klea. Po ty të ka kap me no pauza e spermës, goce. Nuk kam çfarë të bëj unë ty motra. Nuk Edhe për atë, edhe për atë xhelozje, s'ke E, tur, po te lema njeriu se i mos e madh vjetër flet ajo. kështu. nuk të S'ke ndihmoj dot tur. motra. Ka kap me no pauza aty, nuk të ndihmoj dot. motra. Ore, e, qetësonë se është moshe vjetra i gjyshe, të çani të bëmë. S'ke tur, po flet kështu brosta, e, përpara atit njerit që nuk e njeh. Njeriu i madh. Ai Ka po tha që- pension. O zemër, o menopauziste. O, ore, o Klea, ri O urto, Klea, një zemra, minutë, o ri Klea, le urto. të flasi grandja, për zonë se E ka ka të kap me no pauza në tru gocën, mo. Një tyran qafë grande, gocës, hajde për ta zonë. bojmë lojën e ti, o grande. Me këtë dy. Prishi lojën o bro. Xhaxhi nuk më kthevi përgjigje, mua më njoh, më njeh. Jo. Ti atë, ti Baba atë, Mark, kam njeh thot. ti atë njoh. Nuk jo. Ajo më femën e bukur thot. Ajo më farë femën thot. Like share, like share, like share. Jo, jo, kjo me shumë gjata thot, ajo më farë femën. Zemrat e mia grande ne ka kap me no pauza, ka 3 ditë e di. Nuk e di tash ti më thirrësua, po. Unë foli edhe i fjalë, po kur të foli unë, duhet me marrë vesh se kur ti e foli unë atë s'merret vesh. Jeta hong kisha rrotën o xhaxhi, qa qa. Po, unë Qaj po the? foli kë E di që të tha Mark? kjo gruaja. Ta hong së rroskën tha. E më xhaxhi ta hong të Ja, nuk thot, po xhaxhi. ti Merë vesh mu e herë, o ti motër. Ta, ta futi moj prostitute, ta futi. Kuptove. Xhaxhi jo. Ma futi se çuni Aruçës o që ta fut ty. Zemër, ha. Edhe për atë xhelozje, he? Merë edhe Arush. Merë të dy. Për dy janë, të dy. Meri. Po çani të bëmë, valla, jeni të rezimu. A, a po ma merr vesh moj fjalë? Po shpirt, ha. Ha? Po fol për sa ka të më. E kam ndëje. Po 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 po. Ha. Ti më më dukesh si femën e mirë e Kosovës, e të zoti, por... E kësa më në të ty, ha. Po më dukesh si pak e shfrenume. Bravo, ashtu është, ja. Ja, e gjeti. Le gjyshin, o Arush, i që plagën në bush. I dhe le, më le, një gjyshin, në se gjyshi s'di gjë. More me. I që gjyshin, o Arush, o bu, le, bu. Po s'kam kam e shu, o vlla, se jena bashkë. Le, ma, ma, se nxjerr live gjyshin, në bu, më thallë. Se më s'di gjë gjyshin. Si thot babën live, thot. Pa hamër se shaka na ka bojmë, bra. Që shaka më bu. Sere Kozak Klevisi nuk e nxjerr atë e nënën në, në live edhe në TikTok. No, këtë pe që atë, po këtë se kanë nxjerrë në unë për herë të parë po e shoh. O Kozak, e ka kap grande Kam nxjerr më me babën dal për ditën, o kozak. Jo, mos e nxjerr me këta të bëj shumë Na ka abete. ik goca nga durët më Kozak, grandja ka ik, ka dy javë nga mendorja ka kalu. Arush largoj e babën, okej o vlla. Hiqe plakun thot. Ke babën. Hiqe babën thot mos rrim me këtë. E që më për plakun, rri vete, i ke po që kun keme plakun. A ky? Jo, jo, thot njerëzit, thot njerëzit. Ha. Pa hamër se gallata po shakajnë atë po. Bari lesh. Po mime, po s'di gjo ai i shkreti, po si është puna. Ja. Po s'di gjo ai, o bish. Jo, jo, mu me, unë merri ashtu kur i, kur i tha kjo të hëngë sharroqkën o vlla, pra, Po, tha. po, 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 ne po të them dhe unë. Nuk e zgjeti rroq tjetër pa hëngë rroqën e babës tem. Jepi më kafe, unë kem këtu. Po, tani ngjoni këtu, prisheni këtë lojën pak, do lozim me dënime. Bëhet lojë e bukur, prisheni lojën. Ja pak adrenalini e live-it. Prisheni lojën, je, se u çova nga gjyra. Prit laj çik Normale, syt. normale që Klea është xheloz. Një minutë laj syt. Laj çik syt. Laj e Zonë pak nga gjumi se na zuni na zuni gjumi me radhë shtëpi. S'ka kuptim. Bëni like, bëni like, bëni like, bëni like. Like, like, Ja va sytë, e dile i shutan nuk. Kem adrenalin, që të bëna zuni gjumi. Po kozak, la e ftyrën me akull, o bra, se të bën herë. Tani gjoni këtu e çuna. Çuna goca, jemi të gjithë çuna aty për momentin. Gjoni këtu. Goca, o të qifsha. Çuna, i pari i jep dënim të fundit. Okej, hape. Prit, prit, Dakor. prit, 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 prit. Pa me like, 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 like. Pa me like, dënimi është. Po dola unë i pari, unë jam njësh i dënimeve, rëpt ju jap dënime të forta për kish lashit, keni me, keni me bë saltro, e rëpt e shtëpisë kundra saltro, e shumë e shumë e shumë e shumë, gjë dënime të lezetshme. Keni me shku me u fut me, me kokë poshtë në lavatriçe, keni me nxjerr bythën lart e çfarë s'keni me bërë. Me kokë në lavatriçe. La në më shtaru, gjesti. Krejt bashkë like, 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 like. Vetëm like, vetëm like, vetëm like, vetëm like, o Çuna grupi. krejt bashkë. Pranoni lojën. O kozak, si ishte dënimi? Like, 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 vetëm like, vetëm like, vetëm like, vetëm like, o grupi, vetëm like, vetëm like, bolos me dënime, bolos me Çuna dënime. krejt bashkë, krejt bashkë, vetëm like. Nuk Cili jeni parë fare. jep dënim, o Vetëm njerëz. like, vetëm like, Parë jep dënim. vetëm like, vetëm like, vetëm like, Bëni vetëm pa çaj, ko njerëz. grupi, krejt bashkë. Mytën jo çuna. Nuk dim nga këta. Po hec o burr se me ç'a thuhet ti më burr, me kam e lujt më burr, po E, lejë. se, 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 çuna, e dysh. Po njerëz, e A kena kena me ne shok dënim. ti dënojmë, bu. Vetëm i fundit, vetëm i fundit. O çuna, a kena ne shok ti digjenerojnë dënime, rë. Gjyqi parë është e dytë, gjyqi parë Dali, I O çuna, gjynë njërin e i pari dyshën. jep dënim. një herë kozeta të dali. Do ta Gjynë degeneroj. njërin e gjënë e dysh, o çuna. Kemi herë dysh, herë dysh. pari jep dënim. Një kapele dua, mo çuna, s'kemi një kapele, hec. Hajde një Gjynë kapele. njërin e I gjë, pari o jep dënim, o çuna. njerëz. Mos mlini vetën. Hajde. Like, like, vetëm like, vetëm like, bravo, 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 vazhdoni Hajde, me like, sa like, like, do, po los me po, dënime, po los me dënime. Sina, Shumë dobët e çuna, shumë dobët. Hajde shpërndani pak o njerëz, sa me dënim o njerëz, please. Hajde like share like share. Hajde sa me dënim o njerëz. Po I çuna pari jep bonus dënim mision, a fundit. kena në i shokë. I pari jep dënim fundit njerëz. kemi na një princeshë. Share, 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 share. Ja, ja, marr. Jo erdhën ato, po lodheni kështu, s'ka gjë. O grande, pse doli ajo shuqja jote? Ja bllokun në bish. Jo, jo, Primen? Pse? e ka hapur, e ka hapur. Iku, tani nuk di ku vajte. Lozim edhe tresh, o vlla, shën si ka. O Kozak, ta ka marrë famën kaprolli, o vlla, 4000 veta. Po, po, qa ashtu hongër, mut apo? Sa dreshin bën këtyre, po, vlla? Po, ik ma bishe. Ta e shojnë njerëz të gjenerum. A ka bërë seks sot, thot. Dënime. O bishe, kush të se ma dënim nuk hyma me mu kurrë, bishe. Ta dinër. Hajtë kalojmë Arushin. Hajtë kalojmë Arushin. Na Kishin arrestu Grecën, a ka dalë ai Greca? A kanë arrestu primen? Në rëp shpi, arrestu policia rrugore. Pse? Çka ka ma? Ka vra ndonjë bubrec. Snipe. Ua, ja futi Kozaku mollë. Një snipe. Hera, parë që të shoh të hëngër mollë, Kemi një Kozak. snipe. S'ka dalë. Po qa është kap Greca? Qa, qa ndodhi me Grecën? Snipe. Snipe, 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 snipe. Mos ka myt ndoj ndoj insekt. Snipe, sexual. Wow. O, o, Kozak, sa dënim do ti me çupik? E, 5 saltro. po, tani 10, 15 do bëj. 3. Ku vajti Ose në Klea? shumë të vogël. A kem kap me drogë, primen. Hodhi video me 200 km në orë. Po ku e hodhi më? Qa hodhi? Bo dënimin. Sa dënim do bëj? Qa dënimi o bra, se 140 pikë kena. 3 saltro jo. Re, sa dënim Qa do sa të më vlla me 400, pa hap lojën apo? Rrotullimën. Po hapa vlla lojë se s'bën dënimi me 100 pikë po. Atë. Re, Hape, jemi. a do me lujt o Kozak, hape lojën o bro. Po të bërë dënimin, apo ti ki fare. Po haj më se dola dhonë, ciao. A të marrë një intervistë o grande. Dënimin o grande. Tek e tek. Po dënim të bëj me 100 pikë je mirë. Makari, tani po dole i fundit do bësh dënimin. Qa i fundit dan? Bëni like, bëni like. Bëni like. Do t'i mbyll komentat për Zotin. Tani të shkojmë. Qa po ha? Pidh në rovë tuj. Bëni like, tani bëni like, bëni like, bëni like, bëni like. Po qa kanë kap Grecën në çuna? Vërtet kapën Grecën? Wow. Në rëp shpije po. Po qa është kapën çuna? Ore, faleminderit shumë. Shpejtësi në makinë. Hodhi video me 200 km. Po me qa makinë hodhi video? Faleminderit shumë. Hmm? Po pse hodhi video ne? Live, Ja, live. live. Po tallë më bu. Në live ishte. A e di që po ta edhe atë të fusim na. Faleminderit shumë, katër lule, katër lule. Do lozim, do bëjmë pak like. Do t'i hap komentat, bëni like. Hajde edhe tre. Do të fus me mafjen. Ku është? Nuk futem me këtë orë, unë. Në ora 12 do futem da. Ka gjë. Edhe tre, edhe tre, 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 tre. U çuna, ku është mafia, është live. Edhe dy. O Kozak, Mm. të dërgoj dy tre tanga të mira që kam. Ik marrë të shkërdhefsha fisin pirë. Hejt nga. Do të heq. Do të heq, atë qifshar, do të heq. Pse? Po lema dha, që që më rrë, ikar, kar muti të qifshar pirë.